Risi, risi, risi. Salloni i dasmave dhe ahengjeve 5 yjet. Edhe një mundësi e re për të zgjedhur se ku do t'i kaloni ahengjet e juaja familjare. Salloni 5 yjet posedon hapësirë të mjaftueshme, tavolina të veçanta, me një komoditet të lartë, i cili buron nga arkitektura bashkëkohore e ndërtimit pa shtylla. Ju mundëson shfrytëzimin maksimal të hapësirës. Kualiteti i lartë i shërbimeve, parkingu i mjaftueshëm për vetura, siguria maksimale përgjatë gazmendit, si dhe menyja tejet e begatshme e bëjnë sallonin 5 yjet numër 1 në rajonin e Bujanocit. Përveç urimit të gazmendit tuaj, dhuratë nga pronari për çiftin e ri, edhe torta ekskluzive dhe shampanja. Edhe një risi nga salloni i dasmave 5 yjet. Filloi me punë restorani i përditshëm i cili ofron rehati, komoditet dhe meny të begatshme, kurse specialitet ditor do të ketë pjekje qengji dhe edhi, i cili pjeket në furrë speciale. Shijoni menynë e begatshme të restorantit 5 yjet në Bujanoc.